Në reagimin e kryetarit të Prishtinës, përparim Rama thuhet se për 8 viteve të vendosje e ka udhëhequr Prishtinën dhe ka dështuar të realizojnë projektin e sheshit Adem Jashari në Prishtinë. Ai tha se pasi ka marrë detyrën, ka kërkuar zhvillimin e sheshit Adem Jashari në Prishtinë dhe tani 5 projektet e përzgjedhura u janë prezantuar përfaqësuesve të familjes Jashari me nën korrik 2024. Ai përmendi se në vitin 2010 në shenjë nderimi dhe respekti për familjen Jashari ka zhvilluar dhe dorëzuar një projekt për kompleksin memorial në Prekaz, me vetë iniciativë dhe pas një kompensim financiar. Duke adresuar kritikën ndaj vetëvendosjes në Prishtinë, Rama shkroi se kjo arrihet kur punon dhe lartëson vlerat tona e jo me fjalë boshe propagandë. E reagimit të Ramës ju kundërpërgjigj shefi i asamblisë TV në Prishtinë Gzim Sveçla. Sipas tij, kryetari Rama gjatë fushatës zgjedhore se ka ditur as ku është sheshi Adem Jashari. Ai tha Ramës se moral dhe vlerësht edhe mos me abuzu me taksat e qytetarëve të Prishtinës e mi mbajt premtimet.